Binjakët, jeni në një situatë plot me dilema që prej tetorit, vetëm nëse keni ashendent në peshore apo bricjap dhe jeni përpasoj më diplomatik se binjakët e zakonshëm. Mund ta shihni gjendjen si të ekuilibruar. Në të vërtetë jeni mjaft të zhgënjur pasi projektet po shtyhen, takimet po vonohen dhe personat që kanë detyrime ndaj jush po shmangen. Tensioni në rritje do të bëhet i vështirë për të mbajtur nën kontroll rreth datës 14, që është një nga ditët më të ndërlikuara të muajit. Nuk jeni fort të bindur për të ardhmen tuaj profesionale. Bëni shumë kujdes në menaxhimin e çështjeve ligjore që kanë të bëjnë me paratë apo pasuritë patundshme. Kërkoni ndihmën e ndonjë eksperti të fushës. Mbani dorën edhe me shpenzimet. Dhjetori nuk është muaj ideal për të bërë projekte të mëdha në dashuri, aq më tepër nëse jeni në marrëdhënie me dikë që ndodhet larg. Nëse një ëndër dashurie ka lindur në korrik, nuk po them se këtë muaj do të shndrohet në mak, por do të vijeni në pozitë dhe do të zbuloni se rëndësi kanë në të vërtetë. Ju keni besim tek aftësitë tuaja, por a kanë të tjerët? A ju mbron në ndokush? Që kur Jupiteri ka nisur ndikimin negativ, nuk dini më se kuj duhet i zini besë. Kjo dilemë hap telashe të mëdha në dashuri. Nëse ktheheni në shtëpi me ankth, partneri ose partnerja mund të mendoj se shkaku është vet ai ajo. Edhe marrëdhëniet e qëndrueshme mund të pësojnë kriza për shkak të monotonisë. Megjithatë, tradhtia do të ishte zgjidhja më e keqe në këtë situatë. Ruani qetësinë dhe këtë vit kalojeni festat me personat e duhur. Gjendja paraqitet më pozitive për personat pa angazhime. Tensioni vazhdon të jetë i pranishëm, duhet të shmangni sa më tepër situatat që shkaktojnë ankth apo vështirësi. Në një dhimbje koke apo shqetësim të vogël do të ndjeni rreth datave 14-15, por pas datës 21 nis rikuperimi fizik. Festa do të jenë një sprov për çiftet, por edhe për personat e angazhuar me punë. Reduktoni sa më parë stresin dhe flini disa orë më tepër.